Nderuar koleg, përshëndetje të gjithë, duke qenë se kjo është mbledhje e parë e këtij sesioni të ri, më lejoni që të uroj një fillim dhe punë të mbar. Në rendin e ditës sot kemi miratimin e kalendarit të punës së komisionit për periudhën 4 shtator 22 shtator 2023. Miratimin e përzërbalet mbledhje datat 20 qershor 4 dhe 5 korrik 2023. Shqyrtimin e parim të projektligjit për disa shtesa dhe ndryshime në ligjin nr. 75/2014 për shërbimin privat të sigurisë fizike. Kush është dakord me kalendarin? Pro, kundër, abstenim, miratohet. Kalojmë te miratimi për zërbale. Kush është dakord me përzërbalet? Pro, kundër, abstenim, miratohet. Atëherë kalojmë te pika 3 e rendit ditës. Të ftuar për këtë projekt ligj nga Ministri i Brendshme kemi zotin Julian Hodaj, zëvendës ministër. Faleminderit. Zotin Aldi Dekavelli, drejtori i programimit standardizimit dhe harmonizimit të kuadrit regulator. Ta mbaroj këtë. Faleminderit. Zoti Ferdinand Mara. Faleminderit. Zoti Reshat Kalaci. Faleminderit. Para se të t'ia fjalën zëvendës ministrit, doja t'u bëj me dije se ky projekt ligj është hedhur edhe në platformën online të Kuvendit për konsultim publik dhe disa shërbime private që aktualisht operojnë në fushën e sigurisë fizike. Kam paraqitur komentet, cilat nga këshilltarët e komisionit i kanë vendosur tabelat përkatëse, do të shqyrtohen gjatë diskutimit nën për nën. Por duke qenë se gjatë shqyrtimit të relacionit kemi parë se një pjesë e mirë e tyre kanë lëqenë dhe grupet e punës, apo në fazën e hartimit të këtij projekt ligji, mendoj që të nderuar koleg, që një pjesë e tyre t'i thrasim në seancë dëgjimore për të parë komentet e tyre. Nëse nevojshme për t'i marrë në konsiderat si çdo propozim të sjellë për ta përshtatur të projekt ligj në formën e dur. Sot e kemi vetëm në parim. Po jam fjalën zotit Hodaj për procedurë. Po. Para se ty më thosë, s'kemi nxitim. Faleminderit. Duke qenë se në sesionin e kaluar mbledhja e këtij komisioni u mbyll me rrëmuj, po e quaj, pa diskutim që nuk duhet të jetë jashtë vëmendjes së këtij komisioni që institucione që duhet të japin llogaridhënie para parlamentit, institucione që janë nën, po themi, monitorimin e këtij komisioni të vinë dhe të japin llogari ashtu siç e parashikon kushtetuta dhe ligji. Dhe këtu kam parasysh rëshkitjen, po e quaj, të kryetares shërbimit informativ shtetror, e cila nuk raportoj si që parashikohet në kushtetut dhe në liq. Këtu kam parasysh që Ministri Brëndshëm dhe Drejtori Përgjithshëm i Policisë, pavarësisht kërkesave të bëra konform rregullores kuvendit, nuk morën pjesë për çështjet e kërkuara nga deputet të opozitës dhe në një rast edhe me dakordsinë e deputetëve të mazhorancës, dhe besoj që duhet t'i rikthehemi aty ku e kemi lënë për të rikthyer në shina të ligjshmërisë raportimin e këtyre institucioneve para kuvendit. Së dyti është me shumë shqetësim, besoj, për gjithë opinionin publik, ashtu si dhe për partnerin ndërkombëtar, dhe prandaj thash që duhet vinin këtu për të diskutuar. Ne do të bëjmë kërkesë si fillim dhe pasaj edhe komision për më tej. Është shqetësim thelbësor që në mbledhjen e parë të këtij komisioni ne diskutojmë, dhe nëse nga Ministri e Brendshme përfaqësuese dhe sa i kanë në një përgjigje për një prej ngjarjeve më të rënda të raportuara nga ndërkombëtarët, por dhe nga media shqiptare, siç është tentativa apo ndryrja në sistemin TIMS për të fshirë gjurmë apo për të marrë të dhëna, për të transferuar të dhëna apo për të devijuar ato. Kështu që besoj që mbledhja duhet nis mbi këtë çështje, e cila është thelbësore për qoftë për sigurinë e qytetarëve shqiptar, qoftë për mbrojtjen e dhënave personale, apo qoftë edhe për ruajtjen e të dhënave të cilat mund të bëjnë pa diskutim mund të jenë objekt i punës hetimore të SPAK-ut dhe të institucioneve të tjera të drejtësisë. Kështu që para se ta diskutojmë këtë, unë do doja edhe dakordsinë tuaj për këto që thash, që të rikërkojmë të vinë të paraqiten në komision drejtoresha apo kryetarja shërbimit informativ shtetror, ministri i Brendshëm, drejtori i Përgjithshëm i Policisë,
për të diskutuar dhe për të marrë përgjigje për pyetjet që kemi ngritur në kërkesat e bëra në sesionin e kaluar, por që me sa duket edhe në këtë sesion nisim mbledhjen e këtij komisioni pa i marrë parasysh kërkesat kushtetuese dhe të bazuara në rregullore të deputetëve të këtij komisioni. Faleminderit. Faleminderit zoti Saljani. Lidhje me kërkesat tuaja ato duhet bërë në formën e kërkuar nga rregulloria e kuvendit. Të lutem thonë këtu. Është një sezon i ri që ka filluar. Kemi një ministër të ri të brendshëm që nëse ju do bëni kërkesë në përputhje me rregulloren duke plotësuar të gjitha kërkesat e rregullores, sigurisht që do e transmetojmë dhe për të ardhur. Sot kemi një renditë të përcaktuar. Po pra, të lutem. Të ndryva. Sot kemi një renditë të përcaktuar. Do vazhdojmë me rendin e ditës, sigurisht që kryesia e komisionit do bëjë një dratë kalendar për të thirrur një pjesë të konsiderueshme të gjithë drejtuesve për të raportuar në komision, duke filluar që nga drejtuesit e emergjencave civile dhe ministrin e mbrojtjes, do fillojmë me këtë, do jetë kërkesa ime. Do fillojmë me këtë dhe do vazhdojmë, të lutem, do vazhdojmë dhe me gjithë kërkesat e tjera. Ajo që duhet theksoj për gjithë atarët e komisionit, ata që s'kan bërë kërkesë ose nuk janë pajisur me certifikatë sigurie, do të lutesha me dorë në zëmër që të bëni plotësimin e formularëve për të përgjigjur dhe pajisur në kohë me certifikatat sigurisë. Po zgjedhemi me situata të pakëndshme kur antarët e komisionit sigurisë nuk aplikojnë për të marrë certifikatën dhe janë me gishtat e dorës që numërohen deputetët, një pjesë kanë aplikuar mbas asaj ngjarje të fundit si shtatë dhe ju. Besoj që do pajisem me certifikat sigurie dhe do vazhdojnë të ardhë. Në këto kushtet, fjala është për ju, zoti Hodaj, për të diskutuar në parim projekt ligjin të cilin e relatuam më lartë. Ju lutja shkurtimisht, pasi ne kemi relacionin, kolegët e ka relacionin, do t'i lutja dhe relatorit që shkurtimisht mos lexo vetëm relacionin. Ju falenderoj, fjala është për ju zoti Oda. Faleminderit kryetar. Që në fillim më lejoni dhe mua që në emër të ministrit të brendshëm, ministrisë, timin personal për edhe të kolegëve t'ju uroj punë të mbar në këtë sesion të ri. Me lejen tuaj unë do kaloj vetëm në përpikat kryesore të projekt ligjit, pasi besoj të gjithë relacionet keni përpara dhe kemi mundësi të diskutojmë çdo detaj të mundshëm edhe gjatë shqyrtimit nën për nën. Për sa i përket pjesës formale, ne vim tek ju me këtë propozim nga të miratura nga Këshilli i Ministrave dhe kjo ka lindur si një nismë e Ministrisë së Brendshme. Si zakonisht, çdo nismë e Ministrisë së Brendshme paraprihet nga disa analiza. Në rastin konkret ka pasur një analizë të policisë së shtetit mbi ecurinë dhe standardet e shërbimit ofruar nga shoqëritë private të sigurimit fizik. Ligji i në fuqi është i 2014, që ka pasur edhe kohë mjaftueshëm që të arsyetohej dhe të identifikoheshin problemat dhe të jepet këtyre problemeve dhe zgjidhje. Pa dyshim që gjatë hartimit të këtij projekt ligji për këto ndryshime janë marrë në konsideratë edhe sugjerimet e grupeve të interesit, me të cilat kemi pasur, duhet të them, edhe takime të frytshme dhe jemi munduar që të jemi shumë të vëmendshëm edhe ndaj ekzigjencave të tyre, duke munduar të ecim në një krah, pra që të lehtësojmë sado që të mundemi barrën burokratike mbi këtë shërbim, duke liberalizuar në një farë mënyre ose duke lehtësuar disa kritere për sa i përket licencave dhe disa kritereve dhe standardeve që ofrohen në këtë shërbim, si dhe duke munduar të akomodojmë se edhe kërkesat e tyre që mund të akomodohen në këtë ligj, pasi besojmë që një lehtësimi i këtyre barrave burokratike mbi ofruesit të shërbimit do të përkthehet në një cilësi dhe një standard më të mirë të shërbimit që ata ofrojnë edhe për qytetarët. Padyshim që projekt ligji ka marrë edhe miratimin e ministrive të linjës për sa i përket amendamenteve të propozuara, nuk synon për afrimin me në një direktiv të BE-s dhe nuk ka efekte financiare për buxhetin e shtetit. Për sa i përket substancës apo ndryshimeve kryesore, më lejoni të përmend këtu disa që ne i gjykojmë më të rëndësishme dhe që kanë lindur pikërisht si nevojë dhe si pasojë e dialogut që kemi pasur edhe me ofruesit e shërbimit. Një nga rrisitë e ndërhyrjes është parashikimin ligjit qendrës trajnimit privat.
Deri më sot, kemi pasur një situatë ku ligji për ofrimin e shërbimit nga ana e SPSF-ve nuk përkonte me parashikimet e ligjit për leje dhe licencat, ku në atë ligj parashikojnë leje licenca dhe për qendrat e trajnimit privat për punonjësit. Kujtojmë këtu që punonjësit e shërbimit të sigurisë fizike i nështrojnë një trajnimi fillestar para se të marrin detyrën dhe trajnimi periodik vjetor. Dhe ndërkohë, këto qendra kanë qenë të paparashikuara në ligj dhe janë rregulluar nga ligji për licenca, siç e përmenda, dhe nga udhëzime apo nga akte nënligjore të Ministrisë së Brendshme. Kemi gjykuar të udhës që edhe këtij shërbimi t'i ofrojmë të njëjtin standard që ofrohet për dy licencat e tjera tashmë të parashikuara në ligj, është ajo e sigurimit fizik dhe ajo e shoqërimit të vlerave monetare, dhe prandaj është parashikuar edhe specifikisht licenca dhe kushtet mbi të cilat merret leja dhe e ofrimit të shërbimit të trajnimit, por edhe certifikatat për katset të drejtuzve teknik, titularve apo trajnerve. Një çështje tjetër me rëndësishme, do thoja, përsa i përket ofrimit të shërbimit, është një kërkesë që ka ardhur direkt edhe nga vetë ofruesit e shërbimit, që është lidhet me sallat e monitorimit apo kontrolli, që në këtë ligj në parashikimet në propozimet tona ndrojnë pak koncept. Sipas ligjit ekzistues, një shoqëri që ofron këtë lloj shërbimi sigurisë fizike ka detyrimin të ketë një sallë monitorimi në çdo qark. Ne kemi gjykuar edhe mbi bazën e një analize të thelluar që kemi thënë, që kemi bërë, se sipas me mundësitë që ofron teknologjia e sotme, nuk është më e nevojshme që në çdo njësi administrative të ketë një sallë monitorimi të mirëfillt për ofrimin e shërbimit sigurisë fizike, por e gjitha mund të përqendrohet në qoftë në një sallë unike për ato kur është e mundur e teknikisht, qoftë edhe nëpër sallat veçuara në territorin e Republikës së Shqipërisë. Nga ana tjetër, një kërkesë e re e ligjit për të kompensuar mungesën e sallave të mirëfillta të monitorimit nëpër qarqe apo nëpër bashki, është edhe parashikimi një zyre të detyrueshme shërbimi që do të shërbejë për ruajtjen e dokumentacionit dhe eventualisht armatimit nëse kanë në bashki apo njësi administrative të caktuara. Kjo lehtëson nga pikpamja financiare çdo ofrues shërbimi, sepse nuk ka nevojë t'ju kujtoj që për të mbajtur në punë një sallë monitorimi kërkohen minimalisht 3 turne me numrin respektiv punonjësve, kështu që kjo përkthehej në një kosto të shtuar edhe të shërbimeve që ofrohet qytetarëve. Dhe me këtë zgjidhje ne mendojmë që teknologjia mundson që të ulen shpenzimet dhe në këtë mënyrë ulen edhe kostot e ofrimit të shërbimit. Nga ana tjetër, një kërkesë apo një çështje që është diskutuar edhe me grupet e interesit është fuqia punëtore në dispozicion të këtyre SPSF-ve, dhe aty jemi munduar të lehtësojmë pak kriteret qoftë në punësimin në punonjësve të shërbimit thjesht, qoftë edhe në kriteret për drejtuesit teknik apo titular. Kemi pasur një dikotomi në ligj ku lejohej që titulari të ishte edhe një shtetas i huaj, pra titulari një subjekti që ofron këtë shërbim, ndërkohë që kërkesa strikte kam qenë edhe që drejtuesi teknik apo punonjës i shërbimit kishte ekskluzivisht shtetësisht shqiptare, ndërsa punonjës për punonjës i shërbimit kërkoi edhe arsimi minimal i mesëm. Ne jemi munduar që kriterin e arsimit ta ulim, ta bëjmë në arsimin bazë, duke munduar t'i japim mundësi të gjithë atyre që kanë interes të punojnë në këtë fushë, edhe duke kuptuar që edhe me trajnimin e nevojshëm, arsimi i mesëm nuk ishte një kërkesë kaq e patejkalueshme. Një tërësi tjetër e ndryshuar në ligj janë afatet e certifikatave për punonjësit e shërbimit, përgjegjësit e shërbimit apo drejtuesi teknik. Certifikatat personale kanë qenë me kozjati 4 vjeçare, ndërkohë që licencat janë gjithmonë 5 vjeçare, kështu që kemi munduar ta rregullojmë edhe këtë problem që të mos kishim shumë ngarkesë burokratike. Një çështje tjetër që i akomodon edhe kërkesat për organizimin e brendshëm të këtyre kompanive është parashikimi që në rastet e kompanive të mëdha, kur ky është një parashikim i ri, kur kanë operojnë më shumë se 3 qarqe apo kanë më shumë se 300 punonjës, lejohet mundësia e punësimit të më tepër se një drejtuesi teknik. Deri më sot, çdo kompani që ofronte shërbim ka pasur vetëm një drejtues teknik, por ju e kuptoni që në varësi të madhësisë kompanisë dhe shërbimeve të ofruara, nganjëherë ngarkesa për drejtuesi teknik bëhej e papërballueshme, duke qenë se duhet menaxhuar në aspekte teknike, po themi për 1000, 1500 apo 2000 punonjës. Edhe kjo ishte një çështje që është diskutuar shumë me kompani dhe kemi arritur në konkluzionin që nuk ka asnjë lloj problemi nëse ky pozicion mos jetë ekskluziv, por të ketë mundësi e punësimit më shumë se një. Një çështje tjetër që jemi munduar të rregullojmë ka të bëjë me shtrirjen dhe ofrimin e shërbimit në çdo cep të territorit të Shqipërisë, duke lejuar edhe mundësinë e nënkontraktimit që në ligjin ekzistues është ndaluar, por edhe kjo nënkontraktim bëhet vetëm me kushtin që shërbimi të ofrohet me të njëjta kushte, me të njëjta standarde dhe mbi të gjitha me të njëjtin çmim.
siç merret nga kontraktusi kryesor. Pra, kemi munduar të evitojmë edhe faktin që dikush të përfitojë nga nën kontraktimi për të gjeneruar të ardhurat financiare në mënyrë, le të themi kështu, abuzive. Kemi dispozita të reja përsa i përket një qartësim, përsa i përket përdorimit të armëve të zjarrit, pra kemi munduar të përcaktojmë që vetëm në dy raste punonjësit e shërbimit të sigurisë fizike mund të mbajnë armë zjarri, mund të mbajnë vetëm në vendin ku kryhet shërbimi, ose mund të mbajnë vetëm gjatë kohës që kryhet shërbimi, në rastin kur flasim për shoqërim vlerash monetare. Pra në çdo rast ndalohet rreptësisht mbajtja e një armë zjarri nga një punonjës, përgjegjës shërbimi apo drejtues teknik jashtë vendit punës ose jashtë perimetrit ku kryhet detyra. E fundit, por jo më pak e rëndësishme, është masat administrative. Te masat administrative kemi punuar në një drejtim. Ligji ekzistues parashikon te masat administrative klasike që janë vretje me paralajmërim, heqje licenca apo certifikate dhe gjoba për të gjitha kategoritë e punonjësve. Pra duke filluar që nga titullari apo subjekti deri tek drejtuesi teknik apo punonjës e shërbimit. Ne kemi eliminuar gjobat qoftë për punonjësin e shërbimit, gjobat monetare flas, qoftë për përgjegjësat e shërbimit, qoftë për drejtuesa teknik, qoftë për titullarët. Kemi ecur me logjikën që gjobat monetare do të ngarkohen vetëm subjektit, pra shoqërisë që ofron këtë lloj shërbimi, ndërsa kemi rregulluar edhe pjesën tjetër të masave disiplinore që kanë të bëjnë me vretjet, paralajmërimet apo heqjen e certifikatave personale, apo edhe heqjen e licencës në rastin e vetë subjektit. Me lejen tuaj unë do ndaloja këtu, por gjithsesi i hapur edhe i gatshëm për të përgjigjur pyetjet. Faleminderit. Faleminderit, zoti Deliu. Faleminderit kryetar, të nderuar koleg deputet, të nderuar zëvendës ministër, të nderuar drejtorët e ministrisë dhe drejtorët e policisë. Projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin nr. 75/2014 për shërbimin privat të sigurisë fizike është nisë me Këshillit të Ministrave dhe paraqitet për shqyrtim mbështetur në nenin 81.1 dhe 100 të Kushtetutës. Projekt ligji është në përputhje të plot me Kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi. Projekt ligji ka për qëllim përmirësimin e kuadrit rregullator nëpërmjet plotësimit të disa mangësive që janë evidentuar në ligjin nr. 75/2014 për shërbimin privat të sigurisë fizike, si dhe ngritjen në një shkallë më të lartë të efektivitetit të këtij shërbimi, i cili ka qëllim kryesor të veprimtarisë së tij, sigurimin fizik të objekteve shtetërore e private, të personave, të veprimtarive social-kulturore, sportive, fetare dhe politike, sigurimin e shoqërimin e vlerave monetare, materiale e sendeve të çmuara gjatë transportit, si dhe trajnimin e kualifikimin e personelit të këtij shërbimi nëpërmjet qendrave të trajnimit privat. Projekt ligji i propozuar nuk paraqet efekte financiare shtesë për buxhetin e shtetit. Projekt ligji do të ketë impakt ekonomik direkt për bizneset që ushtrojnë këtë veprimtari për shkak të trajnimeve të personelit, ngritja apo reduktimi i qendrave të kontrollit të shërbime në varësi të nevojës sipas territorit ku ushtrojnë veprimtarinë, si dhe trajtimi i rregullt financiar i personelit. Kosto ekonomike indirekte për personelet që ushtrojnë, për bizneset që ushtrojnë këtë veprimtari mund të jenë kosto për punësimin e personave me eksperiencë në fushën e SHPSF-ve, duke rritur koston për pagën dhe eksperiencën e punës. Për sa më sipër, vlerësoj se projekti është në përputhje me kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi dhe se miratimi i tij do të sjellë rritjen e efektivitetit të punës së shërbimit privat të sigurisë fizike për sigurimin në objekteve të rëndësishme, të vlerave monetare dhe për trajnimin e personelit të këtij shërbimi. Vendosjen e raportit më të drejtë të ushtrimit të kontrollit të strukturave të policisë së shtetit ndaj këtij shërbimi me qëllimin final kontributin e tij për parandalim, zbulimin dhe kapin autorëve të veprave penale atje ku ky shërbim është kontraktuar nga subjektet e ndryshme dhe kryer funksionet e tij. Të nderuar koleg, unë kërkoj miratimin e këtij projekti ligji. Faleminderit. Faleminderit. Para se fillojmë me pyetjet nga kolegët, do doja edhe unë të bëja dy pyetje për zotin Hodaj. Projekti ligji i propozuar nga ana juaj ndryhet në rreth 44 nene, nga 52 që ka ligji që është në fuqi. A ka qenë mundësia për të ardhur me një projekt ligji të ri dhe kërë ndryhur gati në çdo nene, dhe pse është menduar nga ana juaj e para dhe dyta? Ka kërkesat shumëta që kanë bërë dhe përfaqësuesit e këtyre subjekteve, shkojnë që ka një barë të rëndë që vendoset nga Ministria e Brendshme, nga drejtori i përgjithshëm i policisë, ku ka të bëjë me mjetet e blinduara. Para relacioni thoni që gjithsej janë rreth 200 mjete të blinduara për transportimin e vlera monetare. Dhe gjithë ta, në djenin time, pagojnë për çdo lejë që marrin rreth 1 milion lekë të vjetra. A është mundësia për ta hequr
dhe për ta reduktuar këtë shumë nga ana juaj, pasi rëndohet barra mbi këto subjekte. Faleminderit. Po, faleminderit. Për sa i përket pyetjes së parë, është vërtet ndryhet në shumë nene, por ajo që kemi gjykuar së bashku me Ministrinë e Drejtësisë, kur kemi diskutuar për çështjet të teknikës legislative, është që në shumicën e neneve ne kemi qartësuar dispozitat, pra nuk kemi operuar me ndryshime. Dhe ky ka qenë një diskutim që kemi konkorduar me ta, me që i gjykojmë edhe si organi përgjegjës që mund të përgjigjë më mirë nga ne të gjithë, flas edhe këtu përfshi i ministrit, për sa i përket kësaj çështje. Gjithsesi, Parlamenti është në drejtën e vet konsideroi që edhe mund të konsiderohet ligj i ri pasi preken më shumë se gjysma e neneve ekzistuese. Për sa i përket çështjes së dytë, po, është e vërtetë, kemi diskutuar në detaj për sa i përket kryer ngarkesave dhe kjo është në vazhdim natyrë lehtësimit që jemi përpjekur në të barrës burokratike dhe kostos financiare që ndonjëherë barra burokratike prodhon në kurriz të këtyre subjekteve që ofrojnë këtë shërbim. Një mas që merrej në ligj, sepse ajo çështja e çmimit vendoset në aktin ligjor dhe besoj që do reflektohet edhe pas miratimit të ligjit, patjetër edhe në ato çmime që thatë ju, por një mas që është marrë në ligj është që autorizimi tashmë që i dhënë nga drejtori i përgjithshëm për përdorimin e mjeteve të blinduara është zgjatur afati nga 3, që ishte ekzistuesi në 5 vjet. Kështu që afati do jetë më i gjatë dhe me aktet në ligjore ne do procedojmë në drejtim të thjeshtimit, qoftë nga ngarkesës burokratike formale, pra të dokumenteve që duhen paraqitur, praktikisht do jetë në gjykimin ton një shërbim që do të ofrohet me zero dokumente bashkëngjitur aplikimit, por edhe në drejtim të çmimit që do përcaktohet pastaj nga udhëzimi i përkatës i ministrit të brendshëm, jemi të orientuar gjithsesi në lehtësimin maksimal të kësaj çështje. Faleminderit. Faleminderit. Pyetje zoti Saljani, ju lutem pyetje jo komente diskutim. Faleminderit. Faleminderit zotë mësues. Po ta hapësh fjalorin e gjuhës shqipe, pyetja është më vete komenti, diskutimi është dysh. S'ka gjë se duket si dita e parë. Bëra sugjerim, nuk e nisi kështu. Faleminderit mësues. Faleminderit. Ta paçem bash. Un kam një shqetësim që thash edhe në nisje, duke qenë se nuk kemi pasur mundësinë që të kemi në komision, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme, drejtorin e përgjithshëm policisë të shtetit, drejtorin e AMP-s apo ministrin e brendshëm, pavarësisht dy kërkesave të bëra nga deputetët e kuvendit dhe të këtij komisioni, Komisionit Sigurisë Kombëtare, në përputhje me rregulloren. Kam një pyetje që besoj është shqetësimi kryesor për momentin publik, por edhe që ka të bëjmë sigurin në këtë vënd për përfajsusit e Ministrisë së Brëndshme, në tagrin e përfajsusit të ardhur në komision nga Ministri e Brëndshme, ka pas në publik, por edhe një shqetësim të shprehur nga ambasadë e shteteve të bashkuara për vjedhjen e të dhënave të sistemit TIMS. Kemi në një informacion nëse ka e tim nga AMP-ja, nëse janë gjetë përgjegjësit, deri në çfarë niveli është ndryrja apo vjedhja në këtë sistem, a keni ju edhe a ka përgjegjës në atë ministri që njerëz të cilët janë proceduar më parë për vepra të ngjashme penale, janë emëruar në sektorët kyç që kanë të bëjnë me drejtorinë me këtë drejtorinë në drejtorinë e përgjithshme të policisë, pra bëj fjalë nga ajo që lexova nga një investigim mediatik, dije që të paktën 8 persona kanë qenë të proceduar po për këtë vepër penale dhe të 8 janë marrë nga pozicione të tjera, janë çuar në policinë e shtetit. A kemi të bëjmë një vepër penale apo krim të organizuar ku merren në mënyrë të organizuar njerëz për të bërë këtë ndryrje? Ka hetim për t'i thënë edhe për t'i rënë edhe një herë në kokë nga agjencia mbikëqyrjes policore? A ka marrë masa policie shtetit për t'i larguar, për t'i pezulluar, apo për t'i mbikëqyrur këta drejtus të lartë policisë shtetit të cilët akuzohen në publik? Besoj që është në interesin publik për t'u qartësuar si çështje dhe për në dhenë informacione për aq sa ju keni nëse keni një përgjigje për këta. Faleminderit. Po, faleminderit. Fjala është për ju, zoti Hodaj. Po, tani, kryetar,
ne si institucion, si Ministri i Brendshëm, respektojmë vendimarrjen dhe agjendën e komisionit. Dhe sot jemi për të folur për ligjin dhe për të prezantuar para jush për këtë projekt ligj dhe këto ndryshime. Patjetër që po, thash, duke respektuar deri në fund vendimarrjen e komisionit, do jemi më së lumtur që nëse komisioni do kërkojë, qoftë ministrin e Brendshëm, qoftë pjesë të aparatit ministrisë Brendshme, qoftë drejtorin e policisë shtetit, vinë pjavën shpjegime deri një se cili institucion për sa i përket kompetencave përkatëse. Në ndryshe nga ju, ne besojmë që një çështje që me sa rezulton ai sa di unë, ai sa dini dhe ju, është akoma në tim, unë nuk besoj që mund të bëjmë komente dhe publike. Dhe ndryshe nga ju, ne nuk marrim për të njërqen çdo investigim në thonjza apo i qoj kështu. Kështu që bazohemi shumë në fakte, dhe shumë në dokumente përpara se të japim konkluzione apo të bëjmë aludime. Faleminderit. Zotë kryetar, unë besoj që ju duhet të ndryni kur nuk ka përgjigje, kjo nuk është një çështje e kthimit politik të çështjes. Këtu është një çështje që ka të bëjë me shqetësimin e gjithë komisionit, besoj. Të gjithë ju mbëra pyetje, nuk mbajta qëndrim. Dhe ndryshe nga ne apo ndryshe nga ju, nëse është ndryshe, ne nuk vjedhim sistemin e Teams-it, ne nuk ndryjmë në sistem, ne nuk vendosim persona recidivist për të ndryrë në sistemin Teams. Ne nuk i dalim kundër për të thënë që nuk është në një deklarata e ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndryshe nga ju, ne denoncojmë krimin, ndërsa ju e keni gjithë në nivellet më të larta, edhe kështu me radhë. Nëse do me retorikë politike, unë mund të vazhdoj në gjithë nivel. Unë të bëra një pyetje drejt për drejt, nëse nuk e një përgjigje, siç nuk e kisha, atëherë unë i kërkoj edhe dakordsinë e komisionit, meqense e dha dakordsinë zëvendës ministri si përfaqësues i Ministrisë së Brendshme që tha që jemi të gatshëm të vi ministri dhe drejtori i përgjithshëm i policisë, të bijem dakord këtu, meqense e hodhi si sfidë zëvendës ministri, të bijem dakord të gjithë në mënyrë bipartizane që të ftojmë ministrin e Brendshëm javën tjetër ose brenda kësaj jave dhe drejtorin e përgjithshëm i policisë për të diskutuar për çështjet dhe për ta diskutuar me ju dhe me ne, por unë besoj që në çështjet e sigurisë kombëtare nuk ka ju dhe ne, po jemi të paktën në çështje sensitive si kjo, besoj me shqetësim të përbashkët apo jo. Faleminderit zoti Saljani, unë besoj që ne kemi renditë të përcaktuar dhe pyetjet do bën rreth rendit të ditës. Sigurisht ju bë disa kërkesa pak më përpara. Unë do dua që të jem transparent dhe me kolegët e komisionit, po qoftë me opinionin publik, për thirrjen e ministrit, drejtorit Shishit, drejtorit përgjithshëm të policisë. Ky komision ka një specifik veçantë. Dhe që mos gjendemi para situatave të pakëndshme, do duhet të bëja publike se nga 30 antarë, me gjithë zëndësuesit, 8 zëndësues që ka ky komision, opozita ka vetëm 2 antarë me certifikatë sigurie. Pjesa tjetër nuk ka denjuar, ka anashkaluar, ka patur frikë. Unë nuk e di të them çfarë ka patur që s'aplikon. Drejtoni grupeve tuaja parlamentare për t'i zvendësuar me të tjerë që kanë guximin aplikojnë për certifikata sigurie. Për që kanë guximin dhe aplikojnë. E keni drejtën tuaj, bashkohuni prap zvendësorit tjerë që nuk aplikojnë, që mos vihet ky komision në situatë pakëndshme. Gjithashtu dhe për majorancën ka dhe një pjesë tjetër që ju bëj thirrje dhe ngredhën grupe parlamentare që ta aplikojnë për certifikata sigurie. Sigurisht që janë me gishtat e dorë që numërohen ata që s'kan aplikuar, por mos e vën komisionin në situata të pakëndshme. Po pra, me gishtat e njerëz dorëse. Shumica e kanë dhe një pjesë kanë aplikuar. Kështu që zoti Saljani, siç keni nisur rrugën e mbar, unifikoni, bashkoni. Tani kam sillni numrin e përcaktuar për të bërë kërkesat, jeni të bindur që do ja plotësojmë çdo lloj kërkese që ka rregullorja e kuptuar. Dakor, kam vetëm një kërkesë. Të mbaroj paktën për mirësjellje. Meqense mund drejtove për opozitë për bashkimin, se ti po na bësh, ne kemi disa ideolog aty, na po na shtohesh aty po bësh disa. Me që kërkon se ti ne kemi shumë ideolog. Ti po kërkon që vi drejtori përgjithshëm i policisë. Un po kërkoj, un po kërkoj kur s'ke certifikatë sigurie. Kam certifikatë sigurie. Do të ndjej. Jo personale.
Po sikur s'keni bra, tani fakti që ti po thua nuk keni, unë po them e kanë certifikatën e sigurisë. Kërkojani drejtorisë së informacionit klasifikuar që i vonon, një pjesë e komisionit shqyrtimet e kërkesave dhe dhënien e certifikatës. Nuk e ndryshoi ligjin. Ne po themi një gjë. Ka për 120 ditë. A jeni dakord po lere këto? Jo, a jeni ju dakord? Ideologun e bashkimit të opozitës ka se ka disa. Bëjeni dhe ju dakord jam. Mirë ty të doli frika, ti ka dal frika. Tu ka vetëm një gjë. A ju del frika ju që të vi ministri drejtori përgjithshëm i policisë ka një vit që nuk vin këtu apo? Do vi pra boni shtat antar. A ka mundësi të të vi drejtoresha e shërbimit informativ të me qenë se thua që ke certifikat sigurie? Tek mazhoranca. Unë besoj që të arri kuorumin të vi të bëjmë mbledhje apo jo? A të vina, keni këtë autoritet? Se këtu është çështja e autoritetit komisionit, nuk është çështje personale kjo. As e juaja, as e unë besoj që Partia Demokratike minimumi mund të gjejë shtat antar me certifikat sigurie. Vini dakord që të vi. Unë besoj që Partia Demokratike mund të gjejë shtat antar që kanë certifikat sigurie të vinë këtu. A ka mundësi të flasim edhe ne, zotëri? A ka mundësi të flasim edhe ne? Faleminderit, zoja Veizi, pyetje. Ka gjë. Faleminderit kryetar, faleminderit i nderuar zëvendës ministri për prezantimin. Në fakt unë dua të kuptoj pak më mirë uljen e kriterit arsimit për punojësit e shërbimit. Ju thatë nga arsimi mesëm në atë 9 vjeçar. Tani, duke pasur dhe atë eksperiencën e punës, e di që një nga sektorët më problematik përsa i përket informalitetit punës, deklarimit të pagave, edhe zbatimit kushteve të kodit punës, ka qënë ky sektori shërbimit ruajtje sigurisë fizike, për irës vërtetës. Edhe nuk e di tani nëse kjo ulja e kriterit do të bëj pak më të vështirë zbatimin e këtyre kushteve, apo më të letë. Edhe doja në fakt të dija për spari një herë që pse ka ardhur si kriter, si kërkes, për shkak të kërkesës si përmarjes në këtë fush, ka pasur një munges të ofertës punës, për detyron pasaj që ta ullë të kriter, edhe personalisht jam kundër, sepse në qëse qëllimi gjithë ndryshimeve në të ligjit është përmirësimi performancës, nuk e di se sa do të mundësonte, jo thjesht fakti që këta persona nuk kanë arsim të mesëm, sepse ndoshta kjo nuk drejt përse drejti, por në bërjen më të ndjeshme të themi në zbatimin e këtyre kushteve që thash pak më parë, sepse mund tjerë persona që pranoj një pak më të ullët, kushte pune të ndryshme nga dhe tjerë, dhe nuk e di ndoshta ju e keni menduar që kjo qëndra e trajnimit është e mjaftueshme për të arritur performancën e këti sektori. Por ndua të theksoj që realisht ka qenë një nga sektorët më problematik përsa i përket edhe njëre theksoj informalitetit në tregun e punës, deklarimit pagës reale edhe zbatimit kushteve të punës. Ju faleminderit. Ti bëjmë pyetjet apo do? Okej. Po, në lidhje me shqetësimi për Ideja të pakën edhe nga analizat e policisë shtetit, edhe nga vetë kërkesat e subjekteve që ofrojnë të shërbim, konstatohet një gjë, që është një shërbim që çdo vit më tepër po punson më shumë njerëz. Pra është një sektor në rritje për sa i përket punësimit të njerëzve. Pra numrat e punësimit janë në rritje, nuk duhet të japim shifër të saktë sepse ndrojnë vazhdimisht, po besojmë që sektori privat punson sot nga 8 deri në 9000 punonjës, kryesisht 95-96% e kësaj shifre janë punonjës të shërbimit bazë. Pra, sepse edhe brenda vetë subjekteve ka disa kategori të punonjës. Ka punonjës shërbimit bazë, ka përgjegjës shërbimi që po e fusim me këtë ligjin e ri që do jetë. Po, gjithmonë flasim vetëm për punonjësit e shërbimit bazë, nuk flasim. Dhe duke qenë se është rritur nevoja për fuqi punëtore, kemi gjykuar që qendrat e trajnimit privat, sepse nuk është një, janë disa, dhe çdo subjekt privat është i legjitimuar sot që të kërkojë një licencë dhe të hapë një qendër trajnimi privat. Besojmë që me programin e trajnimit që është aprovuar dhe nga Akademia e Sigurisë, qoftë për sa i përket trajnimit fillestar, qoftë për sa i përket trajnimit të vazhdueshëm, kompensohet edhe mungesa e ciklit arsimor që ju përmendët që është cikli i mesëm. Kështu që kemi gjykuar që hapim një mundësi edhe për subjektet që të punsojnë më shumë njerëz, sepse ky trajnim e kompenson edhe këtë mungesë, le ta quajmë arsimit. Por hapim edhe mundësi për qendrat e trajnimit që të ushtrojnë aktivitetin më me efektivitet dhe hapim edhe një mundësi për të gjitha ata persona që nuk e kanë arsimin e mesër. Nuk është rasti i parë.
Jo, kjo nuk ndikon në gjykimin ton direkt tek paga, sepse si pas ligjit, punonjësi i shërbimit të ruajtjes së sigurisë fizike paguhet me pagën minimale plus 50% shtesë. Pra, edhe në qoftë se shihni dyshemeja e pagave është mjaftueshëm e lartë që askush të mos diskriminohet për shkak të pagës. Sa i përket informalitetit, janë çështje pasaj që ka ndodhur, ka pasur inspektime, ka pasur sanksione dhe do vazhdoj të ketë. Por thash, kjo nuk ndikon direkt tek paga, sako nuk lejohet që të pranohet ose që të implementohet një pagë më vogël se ajo parashikuar nga ligji. Dhe është gjykuar e tillë sepse është një sektor që është gjykuar sektor me risk për sa i përket punës që ata efektivisht bëjnë dhe prandaj është gjykuar që edhe shpërblimi financiar të jetë i tillë. Faleminderit. Zoti Dogjani, pyetje? Po. Po. Faleminderit zoti kryetar. Në radh të parë do ta nis me ju. Ju jeni kryetar i Komisionit të Sigurisë edhe për opozitën, por edhe për mazhorancën. Dhe nuk ju lejohet dhe nuk ju takojnë që të bullizoni opozitën duke i thënë sa herë kërkohet drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri, apo kushdo tjetër që keni frikë ju se s'keni certifikatat e sigurisë. Sa për dieni, askush nuk ka frikë nga opozita, se në burg janë ministrat e kësaj qeverie, janë kryetarët e bashkive të kësaj qeverie që vjedhin për ditë qytetarët shqiptarë. Ne këtu jemi për të mbrojtë të drejtat, liri themelorit njëriut, por për të ndikuar që të bëhet edhe një qeveri si më e mirë. Prandaj, do t'ju lutesha shumë sepse ke përdorë dhe njëherë tjetër duke i bullizuar se keni frikë, keni frikë. Sa për informacion, drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri brendshëm, thirrën dhe nuk kanë asgjë sekrete. Por edhe drejtori i shërbimit informativ vjen dhe kur ka diçka sekrete, nuk i përgjigjet pyetjes që bëjmë ne. Pra nuk e pengon, edhe në rastin ne nuk i kemi. Megjithatë, un nuk duhet të flas për vete personalisht, se e kam marrë në seancën e fundit atë formularin dhe jam duke plotësuar, por po flas parimisht. Pra drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri, po, ju keni drejt kur thoni që ne duhet të plotësojmë firma dhe ta thrasim këtu, po. Pra ne duhet ta thrasim me firmë ose duhet bëhemi gjithë bashkërisht kur ka probleme emergjente të sigurisë, kur ka një problem që duhet ta thrasim dhe ju biles duhet jeni vetë siguritar komisioni që ne un kam qenë dhe përpara këtu dhe kemi rënë në mënyrë unanime kur e kemi thirrë sepse ne nuk i pushkatojmë as ministrin as drejtorin, thrasim për të mirë të punës, jo për t'i sulmuar apo për t'i bullizuar. I thrasim që ne të kemi qytetarët një jetë më të mirë, më të sigurt, të jenë më të sigurt shtëpitë e tyre, mos terrorizohet, mos vjedhet, mos grabitet. Prandaj do të lutesha shumë mos e bullizoni më opozitën për këtë. Dalim tek tema. Projekt ligji nuk e kisha në mend për të bërë këtë, kisha në mend për të marrë vetëm me projekt ligjin direkt në mënyrë teknike, po më nxitët nga biseda që bëhet me kolegun tjetër. Për sa i përket projekt ligjit, unë e kam parë pak projekt ligjin para se të vi këtu. Kam përshtypjen, duke parë, por do të sqarojmë edhe me pyetje dhe me diskutime, kam përshtypjen që ligjet që i sillni niseni nga interesa apo lobingjet të caktuar. Sigurisht janë pranuar edhe lobingjet në politik, por unë do të sugjeroja që kur të nisni bëni një projekt ligj, ta shikoni që ky projekt ligj të jetë në interes të qytetarëve, në interes të kompanive, pra jo për interesa dhe monopolet të caktuar. Unë shoh që ky projekt ligj, ma sa kam parë, pra është nxitur nga monopole dhe jo nga për të përmirësuar një shërbim të shoqërisë së rujtës fizike apo për të mbrojtur të drejtat e atyre policëve ose punojësve që merren me rujtjen dhe sigurinë publike. Dhe ju, zotë zëvendës ministrë, kur vini këtu pavarësisht çfarë diskutojmë, ne çfarë flasim, nuk duhet t'i merrni edhe personalisht gjërat, sepse po e kthej pa dal tek pyetjet ju drejtut zotërisë Çparzë, ju përndryshe mendoni kështu, ju duhet të sqaroni vetëm për çfarë pyetje bëjmë. Ne mund të flasim, ne na vlerëson opinioni publik dhe mos hajde këtu mi marr personale me asnjë koleg deputet. Pra, në mendimin tuaj ose ju mendoni ndryshe, ne mendojmë ndryshe. Sigurisht që ne mendojmë ndryshe. Ju mendoni ndryshe, ne mendojmë ndryshe. Ne na vlerësojnë qytetarët, ne na votojnë qytetarët për çfarë flasim. Atëherë, duke u nisur nga projekt ligji, po e marrim në nenin 15.3. Thuhet,
Kur shoqëria bën një kontratë me një person për ruajtjen fizike, duhet policia të bëjë vlerësimin e riskut. Për çfarë arsye duhet ta bëjë policia vlerësimin e riskut? Nëse shoqëria nuk është e aftë për vlerësim riskut, pse jepet licenca kësaj shoqërie? E dyta, këto ligje që i boni, a i krahasoni me vendet e tjera të bashkimit evropian, sepse me sa shofun, policia ka kompetenca të jashtëzakonshme për çdo gjë, kontroll policia. Pra, a jeni bazuar me një legjislacion tjetër të bashkimit evropian apo të vendeve për rreth? Apo shpikim ne këtu dhe, sepse ne duhet po kërkojmë hin bashkimin evropian dhe ne duhet bëjmë ligje si të bashkimit evropian. Rritja e pagës minimale, shumë mirë, shumë e rëndësishme. Rritet paga minimale jo vetëm për policët që ruajnë, pra për punuesit e shoqërisë, ruajtës së shoqërisë të shoqërisë fizike. Është e rëndësishme të rritet edhe paga e mjekëve, infermierëve, persona me aftësi të kufizuar, me aftësi ndryshe, aty në të papunëve të ketë një pagë minimum, patjetër. Por a e keni menduar që sepse ju e dini mirë, një shoqëri ose një kompani që pajton një shoqëri të ruajtjes fizike, sa i jep për një punojës një kompanie? Dhe rritja me 50% e pagës, kjo rrit vetëm sigurimit shoqërore. Pra, mos është vetëm interesi për të rrit sigurimit shoqërore se sot ndoshta s'ka edhe para për pensionet. Unë nuk jam plotësisht dakord të rritet paga, por në krahasim me pagën e një polici, si është, du të di, paga e një polici në policinë e shtetit, është më e madhe, a më e vogël se sa një polici në shoqërinë e rrugës fizike. Sepse me rritin 50% shkon 600 mijë lekë paga, plus vështërsit, plus shtesat e tjere tjere. A mos po na ikin policët tani nga policia e shtetit të shkojnë, bo atë fjalë, ku flasim për një polici që do punoj dëshmërisht, nuk po flasë për një polici që sot ka polici që shpërndajnë drogë me motorra, patrullat e policisë, apo që janë të inkriminuar me grupet kriminale, si që ka dalë, bistri, tjetri me metamorfozën, pra po flasë për policë të ndershëm, nuk flasë për këto të cilët abuzojnë. Kam parë në projekt ligj që, nuk e di sa i sakt jam, mund të më korrigjoni, që një kompanije nuk i lejohet, jam të popytje, kam parë në projekt ligj që një kompanije nuk i lejohet ta japë me nën kontraktim, është e vërtet? Dhe në rrasë është e vërtet, pse nuk i lejohet një kompanije, po them në Tiranë, ta japë me nën kontraktim në Kukës, sepse që ndodhë? Në që se nuk kam mundësi ta japë me nën kontraktim, atëherë ati duhet në Kukës të hapë një zyrë, një salë operative, aksesorë të tjerë të cilët ndikojnë në kostën e kompanisë. Dhe a mos valë kjo është bërë dhe këtu e kisha tek monopolet, mos valë kjo është bërë që të favorizoj ato kompanit e mdhaja dhe sepse kjo ka të bëj me monopolin, pëse në gjithë botën lejota e me nën kontraktor, qarë pëngese ka. Si dhe një pytje tjetër është për ushtarakët që braktisin të tyrën, nuk u lejot të punojnë në shoqërinë e rrujtës fizike. A mos ndoshta duhet parë kjo sepse ka ushtarak të cilët e kanë praktisë detyrën për shkak të asaj pagë janë detyruar të ikin punojnë në një punë private sepse nuk u ka dalë paga, nuk flasë për ato ushtarak që janë të dënuar penalisht, sepse sigurisht një që është dënuar penalisht nuk mundet të hyjë në një edhe për ato vepra penale. Pra mos duhet riparë kjo sepse ka shumë ushtarak që kanë praktisë detyrën për shkak të pagës. Nuk po merrem pastaj me mënyrën se si marrin licencat dhe se si trajnohen, sepse e se si trajnohen nga këto shoqërit dhe nga këto kompanit, por duke rezervuar drejtën për diskutim, do të kërkoja përgjigjen e këtyre pyetjeve teknike që bëra. Po, zoti Hodaj. Po, shumë faleminderit. Tashi për ta filluar nga e para. Pa dyshim që nuk ka asgjë personale.
këtë tavolinë. Ne po diskutojmë çështje që janë agjend, çështje. Lutem, më drejtove, më përmendë. Ndryshe nga kolegët e mi këtu prezent, un jam i vetmi në të katër ne që jemi sot për të prezantuar ndonjësim që jam edhe përfaqësues politik. Pra nuk jam një nëpunës civil i administratës Republikës Shqipërisë që të detyrohem që të shmang komentet politike apo qëndrimin politike kur Ministria e Brendshme thirret në kaos. Për sa i përket pyetjeve tuaja, shkojmë tek pjesa e unë mundova ta shpjegoja edhe kur në fillim fare. Ka lindur në fillim fare iniciativa ka lindur si iniciativë e analizës tonë mbi ecurinë dhe zbatimin e këtij ligji që nga 2014 deri më sot. Vetëm në një moment kur kishim drafte të hartuara tashmë, janë thirrur edhe përfaqësuesit e sektorit që ofron këtë shërbim, bile mos gaboj kemi pasur diku ke 25 apo 30 shoqëri që ofrojnë këtë shërbim në konsultim në Ministrinë e Brendshme, duhet kemi edhe minuta të takimit dhe jemi të gatshëm t'ia vëmë edhe në dispozicion dhe ju përmendët lobe apo lobime, e Ministria e Brendshme ka një histori konflikti edhe gjyqësor me këto kompani apo me përfaqësuesit apo me shoqatat e këtyre kompanive pikërisht për shkak të rregullimeve të ligjit dhe ata që Ministria e Brendshme mundohet të bëjë për të rritur standardin e shërbimit. Për sa i përket legjislacionit që ju përmendët, po, jemi konsultuar qoftë me legjislacionin e vendeve perëndimore, kemi marrë shembull kryesisht Tallinn, por mbi të gjitha jemi fokusuar tek legjislacionin në rajon, që janë ato që kanë edhe realitetin më afër kushteve tona dhe që janë ato që na japin përgjigje për disa nga çështjet që u diskutuan dhe jemi munduar të japim zgjidhje. Ju përmendët, lutam. Vazhdoj. Pastaj, vazhdoj. Përmendët rritjen e pagës. Unë kur fola për rritjen e pagës dhe përgjigja deputetes, e përmenda rritjen e pagës sepse është ajo që ekziston në ligj. Ne nuk po ndërhyjm për të rritur pagën sot. Kështu që besoj që nuk jemi kuptuar tamam kur dhash përgjigjen sepse nuk ekziston një dispozit e ndryshimeve që të përcaktojë pagën. Paga ka ngelur ajo që është. Do të thotë, historikisht që nga 2014 paga e një punonjësi të shërbimit fizik, sigurisë fizike është paga minimale plus 50% dhe kjo gjë nuk ka ndryshuar në ligj. E solla unë thjesht si ilustrim për të bërë lidhje ndërmjet arsimit dhe merakut që me të drejtë deputetja kishte se mos duke ulur nivelin arsimor shkonin një nivel pagash më të ulët. Jo, po e solla ju seriozisht. Për sa i përket nën kontraktimit që ju përmendët, lutem. Për sa i përket nën kontraktimit që ju përmendët, po, ne kemi parashikuar dhe unë edhe përmenda pak më parë që me ndryshimet e reja, lejohet nën kontraktimi. Po, por lejohet, dhe e citova, dhe e theksova, lejohet vetëm me të njëjtat kushte, me të njëjtat standarde dhe me të njëjtin çmim, si kontraktu, si kryesor. Që do të thotë, është shumë e drejtë që dikush mund të marrë nga Tirana edhe, flasim për sektorin privat, një bank që ka seli, qofë në Tiranë, qofë në Kukës, dhe me shumë të drejtë mund të akundën kontraktoj këtë shërbim edhe në Kukës, me që ju jeni brandej, dhe, por duhet të kontraktoj me të njëjtin çmim. Përsa i përket njësisë apo llojit të shërbimit. Kemi evituar me këtë dispozit, kemi lejuar që të nënkontraktohet, pra që dikush mos ketë nevojën të rekrutojë dhe të hapë salla kontrolli apo zyra menaxhimit të shërbimit tashmë në të gjithë Republikën e Shqipërisë, ketë mundësi ta nënkontraktojë, por që të mos përfitojë nga çmimi. Pra kjo, përkundrazi, shkon kundër asaj që mund të quani ju interes të kompanive të mëdha, sepse detyrohen të paguajnë të njëjtin çmim edhe kontraktuesit të vogël atje në një qark të caktuar të vendit. Përsa i përket kush mund të përfitoj nga ky, ne jemi munduar të regulojmë disa gjëra. Jemi munduar që të ulim e para punës vitet që kërkohen si eksperiencë pune përsa i përket drejtuesve teknik apo përgjegjësave të shërbimit, nga 10 vjet që kërkohen si eksperiencë pune në funksione drejtuese, është vetëm 3 vjet me ndryshimet e reja që propozojmë që dikush të punojë si drejtues teknik, dhe jemi munduar që të përfshijmë edhe të gjithë ata punonjës që mund të jenë shkarkuar qoftë nga ushtria, qoftë nga policia e shtetit, por për kryen e veprave penale nga pakujdesia apo të kundërvajtjeve penale. Pra një vepër penale me dashje, duke qenë se ky shërbim bazohet në certifikimin e çdo individi për sa i përket besueshmërisë, është një çështje e hapur për diskutim, por deri në riabilitimin e individit, gjithkush që ka kryer një vepër penale me dashje nuk do ta ketë mundur të punojë dot në këtë shërbim. Faleminderit. Vlerësimin e riskut, më falni se e kalova. Jo, patjetër, patjetër. Vlerësimi i riskut është një risi. Është një risi sepse
nuk dhe kërkohet vetëm në rastet kur ofrohet shërbim me truproj. Dhe kjo shkon në të njëjtën linjë me përdorimin e mjeteve të blinduara që autorizohen për të përdorur, për të përdorur nga shoqëritë dhe apo për të përdorur nga qytetarët. Ne nuk duam që shërbimi i ruajtjes fizike me truproja të kthehet një lloj garancie për çdo që mund ta paguaj. Prandaj policia e shtetit, që është organi më i specializuar merr përsipër ta kryejë këtë vlerësim risku edhe për të evituar që eksponent të krimit, apo njerëz me probleme me drejtsinë, të përfitojnë nga ofrimi i këtij shërbimi nga ana e këtyre shoqërive. Kjo është arsyeja pse duhet një vlerësim risku nga ana e policisë së shtetit. Do ishte shumë mirë sikur ta bënte, e kemi diskutuar gjatë mes nesh, por kemi arritur në konkluzionin që policia e shtetit është organi më i besueshëm për ta kryer këtë lloj vlerësimi risku. Sepse shoqëria ka edhe një lloj konflikti interesi për sa i përket pjesës tregtare, ku nga njëra anë i kërkohet të ofrojë një shërbim me një çmim të caktuar, pra përfiton të ardhmën monetare dhe nga ana tjetër i kërkohet të kryejë një analizë objektive risku. Policia e shtetit është e shkëputur nga kjo lloj marrëdhënie dhe është më objektive në gjykim sipas nesh. Faleminderit kryetar. Faleminderit. Para se ta marrë zoti Sinaj, do të kthej një përgjigje zotit Dogjani. Ju keni ardhur jam pak se 2-3 muaj zot Dogjani, por nga fillimi i legislaturës vota ime është bashkuar me opozitën, jo në jo pak raste, për të plotësuar numrin 7, pasi opozita nuk e plotësonte dot për të thirrur sipas rregullores një nga drejtuesit. Dhe besoj që përveç rastit fundit, kur opozita për të bërë lajm, me 6 antarit bërë kërkesë ministrit, brëndshë dhe ime të drejt, e patë arsyshme, nuk ishte serioze që opozita zbënde do të 7 antarë dhe të vindën kundështime rregullore, që t'jemi të saktë. Dhe nuk duhet të bulizoj asë opozitën. Për pjesën tjetër, për mbarvajtën e këti komisioni, unë i qëndroj përsëri ati mendimi që thash pak më parë, pasi këj komision nga 30 antarë me gjithë 8 zvëndësusit që ka, opozita ka vetëm 2 antarë me certifikat sigurie. Më thoni që keni aplikuar dhe ju, pjesa tjetër nuk aplikon. Dhe është në pozitë vështirë komisioni, po dhe unë si drejtuesi saj, për të thirrur institucionet që kanë varësi ky komision, që kontrollon ky komision, dhe për të marrë informacione për të raportuar kur ka çështje që të bëjë me sekretin shtetëror. Përfitoj nga rasti që t'ju bëj me dije juve dhe opinionit publik që mundësisht nëse një pjesë e opozitës kanë frikë dhe nuk aplikon për certifikat sigurie, drejtoni grupeve tuaja për të plotësuar, për të zvendësuar me antarë të tjerë që kanë guximi dhe aplikojnë për certifikat sigurie. Përfitojnë nga rasti që edhe një pjesë e majorancës që nuk kanë aplikuar, të aplikojnë sa më parë, ndryshe do i drejtojmë grupit parlamentar për t'i zvendësuar nëse nuk aplikojnë. Besoj se kaq, më hapur se kaq dhe publikisht, s'kam dashur të flas herë tjetër, për të bërë një diferencim midis opozitës dhe majorancës, po më keni detyruar pasi ishte disa ta herë që firmosin kërkesa për të ardhur drejtuesi institucioneve dhe në momentin që duan të dëgjojnë drejtuesin nuk vinë as seancë sepse nuk kanë certifikat sigurie. Besoj se kaq jemi korrekt për të bërë një thirrje publike të gjitha palëve që të pajisin me certifikat për mbarvajtjen e këtij komisioni. Zoti Sinaj, fjala është për ju, pyetje. Kam një sekond. Po tani e nisë pyetje bëre diskutime. Po kam një koment sepse përsëri vazhdon të përdorësh fjalën frikë dhe bullizim ndaj opozitës. Edhe njëherë, zoti kryetari. Qoftë një, unë personalisht qoftë se thras, një ministër, një drejtor të përgjithshëm policisë shtetit, që të vitë dhe të raportoj, apo për çështjet të sigurisë dhe rujtjes drejtave lirive themelore të njeriut, po të sigurisë publike, ju duhet ta thrisni edhe sikur me të vërtet ne, pra opozita, të mos i kishte numrat, qoftë edhe unë një deputet, për interesat qytetarë shqiptar, shumë mirë ke bërë që ke bashku votën, po edhe një dhe ministri duhet vi, dhe drejtori përse, dhe nuk duhet edhe njerë të justifikoni dhe të fjeni pas fjales certifikat sigurie. Në qoftë këto nuk kanë aplikuar, nuk kanë aplikuar sepse nuk duan të aplikojnë, i ka kryeministrin dorë këtu se këtu, i ka kryeministrin dorë çdo gjë, por ju nuk duhet të fshiheni pas saj, se po ta them edhe një herë. Drejtori i përgjithshëm i policisë, ministri i brendshëm nuk ka asgjë sekrete. Sekretet mëdha këtu në Shqipëri
janë sheshit çdo gjë dihet dhe nuk mos u fsheb mas fjalës sekret. Sepse këtu nuk ka asnjë lloj sekreti, as ministri i brendshëm, as drejtori i përgjithshëm policisë, edhe drejtori i shërbimit informativ zotëri, ka ardhur këtu dhe kur nuk kanë pas certifikat sigurie, ka bëu pyetje, kur ka qenë sekret nuk ka dhënë përgjigje. Nuk do t'ja përgjigje. Është sekret, nuk ja përgjigje. Pik. Por për problemet tjera që nuk janë sekret, janë të detyruar të vinë të përgjigjen. Un po jam dakord me ty. Formalisht po, ke drejt, duhet hedhen firmat e 7 deputetëve. Dakord. Nuk i kanë bërë. Këtu ti ke të drejtë të qëndrosh, bëjni firmat, formalisht, por ama, moralisht, parimisht, në qovë se edhe një njëri e kërkon një deputet, a i du të vje dhe nuk ka sekret, as ministri brendshëm, as drejtori i përgjithshëm i policisë. Këtu po flasim për disa parime, disa procedura që duhen respektuar dhe prap vazhdove ma të fjallin ka frikë, as kush nuk ka frikë, frikë du të keni ju, frikë kanë ato që vjedhin për ditë. Qytetarë shqiptarë, i grabisin rrugë, i vjedhin me tendra, me incineratorë, me 1100, me korrupsion pa fund, nuk merret një tender pa pagu 30%. Ata duhet kënë frikë, jo unë dhe asë deputet e opozitës. Dhe mos e përdorë dhe njerët lutëm shumë fjallën frikë, askush nuk ka frikë, frikë duhet kënë ju. Dhe unë për të thënë dhe njerë, mos e bulizo opozitën, ke drejt kur thu, firmat po, leti plotësojnë firmat, ta thrasin ministri, s'ka asgjë ministri që sekreti madhë Shqipëri këtu, apo drejtori i përgjithshëm policisë. Unë tani ne po diskutojmë për parimisht për procedurë zotëri, nuk, unë asë kam thirë ministrin, asë drejtorin dhe tani, asë nuk e kërkova, asë nuk gjova qëfar debati keni bërë ju për para. Por mos e bullizo opozitën, nuk kemi frikë ne, për askujt, frikë kanë ata që vjedhin. Kështu që të lutën shumë, po të athem edhe njerë, po, respektoj procedurën, unë nuk e thrasë të i pa bon firma, dakord? Këtu mëze, ke drejt. Po nuk mund të thush ti se unë nuk vjen ministri sepse ju s'keni plotësuar certifikat. Çfarë sekreti ka ministri këtu? Çfarë sekreti ka drejtori i përgjithshëm i policisë? Në qoftë se vjen do të raportoj për rendin, për grupet kriminale të cilët sot nuk e di se ku është policia, ku janë grupet kriminale. Për çështën metamorfoza që del drejtori i forcave personale implikuar, ku del ministri, del drejtësit biri atje me këto. Më vjen shumë keq sepse nuk desha të shkoj deri këtu. Mos e përdor fjalën nuk ka kush frikë zotëri. Mos na bullizo. Pik. Thuaj po, kjo procedura. Bëjni 7 firma thirrni. Unë nuk e thras. Unë nuk e kam thirr, nuk kam nevojë për ta thirr sot, se po të kem nevojë për ta thirr dhe thras, dhe ti do të bosh bashkë me mua nëse thras, nëse ka një çështje sensitive. Faleminderit zoti Dogjani, unë po heq nga fjalori fjalën frik, po shtoj fjalën panik. Po panik ti. Fjallë frikë, po panik, po keni ju, panik duhet kënë ata që vjedhin, panik duhet kënë ata që vjedhin me incineratorët miliona euro, panik duhet kënë ata që vjedhin me tendra, panik duhet kënë ata që vjedhin paret e qytetarë shqiptarë, panik duhet kënë ata që i kanë detyru shqiptarët largon nga Shqipëria. Edhe njerë, po ta them, nuk ka askush panik, e plotësojnë se plotësojnë janë dëshira e tyre, por ministri dhe drejtori përgjithshëm i policisë nuk kanë asnjë sekret. Po të ndër njërë, nuk e kam thirë, unë po kapem vetëm me fjallët e tua. Nuk e kam thirë, nuk është nevoja për të thirë. Kur ta thrasë do të vinje, do të bosh edhe ti palë me mu dhe këta kolegë. Qovë se ka një qeftje sensitive për të ardhë. Dhe sigurisht do shta është momenti sepse është implikur gjithë policia e shtetit në grupin metamorfoze e në grupet tjera kriminale që merren me trafikun e drogës. Të thash që këtu e thret policin, qytetari vjen të shpia, polici thot nga marrë këmshia në telefon. Qose ti janë kosh për një, ka unë besimi policisë midis komunitetit dhe policisë. Pra ne zotëri, kryetar, je kryetar edhe imi dhe i mashorancës. Nuk je kryetar partijeku. A ti e të partija vekun, je kryetar i komisioni sigurisht që duhet në respektuar... Tali të vazhdoj dhe unë se fjallë e kësha unë. Zotë Dogjani, fjallë e kësha unë dhe ju ndëryt. Tash më kritikuat fjallën frikë, shtova fjallën panik. Panik Në rregull, unë jam në panik. Panik duhet kënë ata që vjedhin, jo ne. Tani ata mbarojnë. Edhe lutem, përdor një fjalor që është fjalor normal për opozitën. Nuk mund ta bullizoni opozitën, zotëri. Ç'është kjo? Nuk është herë e parë, nuk do të kisha bërë. Është herë, dy herë, tre herë, që e përmend. Ke frikë, ka frikë me bo. Që si pa, ka asu frikë. Unë do ha fjalorin e gjuhës shqipe, do gjej një fjalë tjetër që të përshtatem me ju. Po. Do gjej një fjalë tjetër që të përshtatem me ju dhe të kërkoj fjalën e dur, mbase kam un gabim, po un do lexoj më shumë, do gjej në fjalor fjalën e dur për të ardhur për të. Ju po pra dhe un prandaj po shiko un ose ti kresha fali. E ti
ju pak më parë kërkuat që edhe i vetëm mund të kërkoni. Unë ju lexoj rregullorin e 36, mund të them që mund të kërkoni. Mund kërkoni seancë pyetjesh. Ti ke detyrimin vetëm të lexosh rregullorin, jo të bësh ironi në komision. Më fal që po ndërhyj se kam 5 minuta. Ironi. Ai ka të drejtë për po, bëj një firma, po, ka të drejtë mor zotëri, ku ka të drejtë, ka të nuk ka të drejtë mbulizoj mu, nuk ka të drejtë fy opozitën, nuk ka të drejtë na përdor fjalor të tillë. Nëse, zoti Dogjani, nëse unë them, grupet tuaja parlamentare, mundësisht kërkoni zvëndësimin e deputetve, se s'keni certifikat. Ky është bullizim. Që ministrat janë burg? Po them që s'keni çfarë. Joj, fjalën frik ta hesh nga fjalori këtu, nuk përdor fjalën frik. Jo, çfarë vëllai, fjalën panik. O, ka mundësi mos ta bullizoj ne çajin. E hoqa fjalën frik, më vura panik, çka të. Panik ke ti. Do lexoj më shumë gjë fjalën e duhur. Ka mundësi të sillesh me opozitën. Zoti Sinaj, fjala është për ju, zoti Sinaj. Zoj, edhe një herë, jo ju, jo. Zoti Sinaj. Ministrat tash janë burr. Zoti Sinaj. Jo ti. Po vullnet. Jo ti, jo. Ju lutem. Jo. Nuk thash mazhoranca. Nuk thash mazhoranca. Ma jep fjallin. A edhe njerë, o, një sekundë, po një sekundë se ka mund të drejtën e fjallet, një sekundë. Aslar, o, jave, kur qëllojnë diskutime dhe të zjerë, një akonat e pyetjet. O, deputet, një sekundë. Po e te vetë, më dhe qëtë temu. Deputet, një sekundë. Një sekundë, të lutem, më prit dhe mua qa do them dhe unë, pastaj gjëco. Aslan, ta zbusim pak situatën. Koleg, ti lexoj emrat kush ka dhe nuk ka që ti preashtoj pastaj. Kryetarën, të mbarujem pastaj bëjmë. Po. O, zoti Sina, fjala është për ju, për pyetjen. Zoti koleg, që ta qetësojmë çik situatën. Unë kam një çështje që u përsërit. Në fakt, u përsërit edhe nga kolegu Dogjani, për punën e pagave të këtyre punojnësve të shërbimit. Pse duhet jetë ai rregulli 50% më lart se paga minimale? Shu të flasësh për këtë çështje, të pret thika nga të gjitha anët, do të thuash është e lartë do të cënosh ata që punojnë. Thuash është duhet të ulur do të cënojnë ata, po në fund fare të gjitha këto kosto i paguan një biznes privat që i shërben kjo policia private. Edhe çfarë un kam informacion nga këto policitë private, un jam një njerëz që paguaj. Paguaj dhe e kam shërbimin të tillë në kompaninë e mia, por çfarë dëgjoj nga ata të kompanive, thonë që nuk e ushtrojnë dot aktivitetin e tyre në çdo lloj biznesi, për të pasur siguri, sepse biznesi ka të vështirë për ta përballuar këtë kosto. Kur thuhet një 50% më lart se paga minimale. Nga ka dalë kjo? 50% më lart se paga minimale. Mund të jetë paga sot e policit privat, mund të jetë më lart se sa e policit shtetit. Apo nesër, rritet paga minimale, nesër do kaloj atë. Dhe mund të jetë më lart se oficerave. Pse do të jetë kjo? Pse do ta penalizojmë këtë biznesin ne, që sot kemi mbledhur për të bërë disa ndryshime për ligjin, që t'ju vim atyre sa më në ndim për ta kryer detyrën e tyre sa më mirë. Ne të themi vërtet që duke rritur pagën do rrisim cilësinë e shërbimit. Po nga ana tjetër ulim masën e shërbimit, pra nuk i shërbim dot gjithkujt sepse nuk e përballojnë dot të gjithë bizneset të koston. Kështu që unë do mendoja që meqense jemi në parim të ligjit, shikojani pak të. Mund ta bëni 20%, 30%, po jo 50% se është shumë lart. Ky është mendimi im. Faleminderit kryetar, koleg. U bashkuam si duket në një mendje bash, kështu që s'kemi gjëra të ndara. Faleminderit. Faleminderit zoti Sinaj, po zoti Hodaj. Vetëm sqarimin, asnjë gjë më tepër. Domethënë, dispozita që përcakton pagën minimale të punonjësve të shërbimit është që në 2014 dhe ne nuk kemi propozuar në ndryshim, pavarësisht se e kemi diskutuar këtë çështje. Unë e kuptoj shumë mirë shqetësimin e deputetit, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh edhe vështirësinë që ka ky lloj shërbimi dhe faktin që është menduar ndoshta, unë nuk kam qenë prezant kur është hartuar ligji në 2014 apo miratuar, por kam përshtypjen që ka dashur të shërbejë si një garanci për vetë punonjësit e shërbimit, sepse edhe puna që kryej është relativisht shumë ndryshe nga një punë tjetër normale. Dhe atëherë është menduar që ndoshta parametri më i mirë ishte ta lidhin me rrogën minimale që nuk e di sa ka qenë në 2014, mos gaboj 20.000 lekë.
Ok, në 2014. Kështu që atëherë është menduar si kjo. Fakti është ose më saktë, gjithë orientimi ynë edhe si ministri i brendshme është që punonjësit të trajtohen financiarisht në mënyrë të denjë. Vetë bizneset e kanë ngritur këtë si shqetësim, por ne nga ana tjetër, duke pasur edhe një eksperiencë me një kompani shtetërore që ofron të njëjtin shërbim për subjektet publike, nuk na rezulton e patejkalueshme si problem, edhe kosto e individëve, sa kohë kemi vendosur të mbështetemi shumë tashmë në teknologji dhe të besojmë çik më pak tek burimet njerëzore. Faleminderit. Zonja Dhima pyeti, pastaj diskutimin nëse ka dhe ta hedhim votim. Faleminderit zoti kryetar, faleminderit zoti Hodaj për prezantimin e këtij projekti ligji, si edhe për sqarimet dhe komentet e dhëna deri tani nga pyetjet që kanë bërë kolegë deputet. Në fakt, ndryshimet e propozuara mendoj që do të adresojnë të gjitha ato problematika të hasura gjatë procedurave të monitorimit, si edhe gjatë inspektimeve të kryera nga struktura tuaja vendore dhe qëndrore të policisë shtetit. Ajo që doja të pyesja është se ndryshimet e bëra në këtë projekt ligj konstatojnë edhe tek pjesa e masave disiplinore, masave administrative dhe njëkohësisht masave me gjob. Kush është qëllimi i kalimit të këtyre masave administrative tek subjektet e shërbimeve private të sigurisë fizike dhe pasi ato më përpara kanë qenë tek individët, përfshi këtu drejtuesit teknik dhe njëkohësisht punonjësit e shërbimit. Do doja një sqarim në lidhje me këtë, sepse shof që janë goxha masat të cilat rëndojnë subjektet dhe jo personat të cilët mund t'i shkaktojnë këto problematika. Faleminderit. Po, faleminderit. Në fakt edhe kjo është një çështje që kemi diskutuar shumë mes nesh, sepse por kemi arritur në konkluzionin duke u nisur nga fakti që punonjësi i shërbimit nuk e ofron këtë shërbim, punonjësi i shërbimit nuk e ofron për llogarit vet. E ofron gjithmonë për llogarit subjektit që në fund ditës është shoqëria e themeluar për ta ofruar këtë shërbim. Dhe kemi gjykuar që nuk kishte shumë kuptim në këtë sens që individët e çfarëdo lloj hallke, qoftë titullar, qoftë drejtues teknik, qoftë punonjës shërbimi të ngarkoheshin me gjoba monetare, flasim jo me sanksione tjera administrative, për një shërbim që ofrojnë për llogari të dikujt tjetër. Kemi gjykuar që kur vjen puna financiarisht, duhet të përgjigjen jo individët dhe nuk duhet të shërbejnë si mburoj për shoqërinë, por financiarisht duhet të përgjigjet shoqëria. Nga ana tjetër, shoqëria penalizohet edhe me heqje licencën në raste të kryerjes shkeljes përsëritura nga individët, kuptohet, me përjashtim të shkeljeve të punonjësve të shërbimit, sepse do ishte pastaj një problem tjetër shumë i madh. Por për disa çështje kemi menduar që individët mund të sankcionohen duke u hequr licenca ose certifikata vetjake, pra shpunojnë shërbimi, përgjithë shërbimi dhe drejtues teknik, dhe nga ana tjetër shoqëria duhet penalizohet edhe për gjoba monetare deri në heqje licencën në rast shkeljes përsëritura. Kemi dashur ta zhvendosim që të mos rëndonin kryesisht punonjësit, që siç e përmenda janë 95 ose 96% mos gaboj tash e gjithë kësaj këtyre burimeve njerëzore që shërbejnë në këtë fushë. Faleminderit. Faleminderit. Duke qenë se kemi vendosur që seancën dëgjimore do të thrasim një pjesë të këtyre subjekteve të shërbimit privat të sigurisë fizike, nëse nga opozita ka ndonjë për të shtuar ndonjë emër, nëse s'ka, në majoranca keni ndonjë subjekt për të bërë një përzgjedhje të disa që kanë qenë dhe në këto grupet e punës? Se di, që se ashtu të ashtojmë. Nëse ka, ti adresojnë të sekretaria për t'i bërë, për të përcaktuar edhe datën. Nëse s'ka më pyetje dhe diskutime, hedhim në votim në parim. Projekt ligjin për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 75/2014 për shërbim privat të sigurisë fizike. Kush dakord? Pro, kundër, abstenim, miratohet. Faleminderit të ftuarit, faleminderit dhe kolegë. Për seancën e radhës do t'u njoftojmë. Faleminderit.